4 vitet e fundit marrëdhëniet mes komunës së Tuzit në Maldezi me shumicë shqiptare dhe bashkisë Lezhë kanë qenë gjithnjë të afërta e vllazërore, ku janë shkëmbyer modele e eksperienca të dobishme me ndikim në përmirësimin e jetës së dy komuniteteve. Këtëherë, me iniciimin e biznesmenit të njohur Mark Gjini, kryetari i komunës së Tuzit Nik Gjeloshi, shoqëruar nga një grup biznesmenësh dhe shqiptari që drejton Ministrinë e Administratës Publike në qeverinë e Malit të Zi Marash Dukaj, morën pjesë në takimin organizuar në mjediset e Rafaelo Resort në Shëngjin. Kryetari i Bashkisë Lezhë Pierin Ndreu vlerësoi punën e bërë nga Nik Gjeloshi në këto 4 vite të drejtimit të komunës së Tuzit, ku shqiptarët janë ndier të përfaqësuar denjësisht duke ju dhënë më shumë impakt zërit të tyre. Nika, vjoj Ndreu, ka patur një model pozitiv të punës së tij, ndaj meriton sërish mbështetje nga ne dhe shqiptarët e Tuzit që të dali sërish fitues atje edhe në zgjedhjet lokale të 5 marsit. Sot jemi këtu për të tregu solidaritet dhe për të tregu gjithë potencialin e mbështetjes tonë për Nik Gjeloshin, që ne nuk do ta lëmë vetëm këtu, por do mundohemi që ta transportojmë edhe atje. Me gjithë mundësitë që kemi ne, me gjithë pjesëmarrjen që kemi ne, me gjithë frymën që është e domosdoshme të përhapet, që duhet frymë shqiptare dhe duhet të konkretizohet patjetër me një mandat tjetër, sepse shqiptarët e meritojnë, sepse janë në tokën e vet, janë në vendin e vet, aty ajo tokë përfaqëson gjuhën shqiptare, tradita shqiptare, dogët zakonet shqiptare dhe normalisht duhet të drejtohet prapë me një shqiptarët më të mirë. Kryetari komunës së Tuzit Nik Gjeloshi pasi falenderoi Bashkinë Lezhë dhe biznesmenët investitor në një bashkëpunim frutëdhënës, duke përmendur arritjet në këtë periudhë të mandatit të tij, u shpreh se para 4 vitesh erdhi një mesazh i shumë pritur nga Tuzi. Shqiptarët u bashkuan dhe fituan, dhe sërish ne shqiptarët të bashkuar do t'ja dalim me sukses çdo betejë e fush veprimi, si në politikë, biznes dhe kulturë. Sikur i kujtohet para 4 viteve, ishte një mesaj për i Tuzit se janë bashkuar shqiptarët edhe kanë fitua. Edhe besojt se cilën herë që të bashkohemi e t'jem sa më unik, se cilën herë do të kemi fitore, pa më prasysh cila është fush veprimi apo beteja. A është në politikë, a është në biznis, a është në kulturë, a është në sport, në gjitha kur jem bashkë, në gjithë mod jem fitimtare. Kujtohet se para 4 viteve u bë model ajo se si në Tuzë kur u bashkuam fituam. Ministri i Administratës Publike në qeverinë e Malit të Zi, Marash Dukaj, krahas biznesmenëve pukjan, falenderoi në veçanti biznesmenin Mark Gjini, si njërin prej modeleve më të suksesshëm, i cili duke hapur derën e bashkëpunimit edhe me biznesmen të tjerë, është bërë pjesë e investimeve të shumta e mjaft të pëlqyera në Malin e Zi. Është një kënaqësi e veçantë që ndodhemi këtu, ne në Shqipëri, vim shpesh për shumë arsye, po arsye kryesore se është shteti jon am dhe kemi shumë miq dhe unë e them dhe e përsis shumë herë edhe në pranë cilit e mija që është në të zyrtarë dhe jo zyrtare, pasuria me e malë për mua janë miqt, që jeni ju e sidomos Marku që në ka bashkuar këtu sot. Marku është një prej modeleve dhe një riu që në një farë mënyre ka hapur derën edhe për kolegë tjere, biznismen tjerë, një vërsh nga kjo zonë, po nga jezikë Shqipëria, të jenë pjesë e investimeve të shumëta që pritin të realizohen në Malë të Zi. Diskutantët që morën fjallën evidentuan rezultatet pozitive të marrëdhënieve bashkëpunuese mes komunës së Tuzit në Malë të Zi dhe Bashkisë Lezhë, si dhe mbështetjen e pakursyer për një mandat të dytë për dy bashkëkryetarët Ndreu dhe Gjeloshi, të cilët në 4 vite me rezultatet e arritura të i kaluan pritshmëritë e qytetarëve.